الحمد لله الذي أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما بكم من نعمة فمن الله. ثم قال: أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. الله جل شانه وجل جلاله أفلندرهم. Prej ti janë çdo mirësi që e posedojmë, çdo mirësi e dukshme dhe ajo që nuk duket. Atë e falenderojmë dhe prej ti ndihmë, mëshirë, udhëzim dhe falje për mëkatet tona kërkojmë. Mbi pejgamberin ton, Muhammed Mustafan, salavatet më të përzgjedhura i dërgojmë. Dëshmojmë se nuk ka zot tjetër të vërtet që meriton të adhurohet përveç Allahut. Dhe dëshmojmë se Muhammedi alayhi salatu wassalam është robi dhe i dërguar i ti. Allahu e dërgoj me shpallin e fundit, Kur'anin famëlart, udhërrëfyes, për lumturinë e këtë botë dhe për lumturinë e përhershme në ahiret. Fjalet më të vërteta janë fjalet e Allahut. Udhëzimi më i mirë është suneti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër, në Kur'an është një kapitull të cilën dietarët e gjeneratave të para e kanë quajtur sureja që flet për begatit, për mirësit. Në atë sure përmenden të mira që Allahu xhelle shanuhu na i ka dhënë. Edhe ato të mira kanë të bëjnë me besimin, kanë të bëjnë me Kur'anin, kanë të bëjnë me mirësit materiale që i posedojmë në këtë botë. Dhe në një prej ajeteve në të kësaj sure Allahu subhanahu wa taala thotë: وَمَا بِكُم مِّن نِّعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Dhe çdo mirësi, çdo begati që ju e posedoni, që e keni, është prej Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu thot, a njerëzit, a u merr mendja, a marrin guxim që me besu të kotën, ndërsa me i mohu mirësitë që vijnë prej Allahut subhanahu wa taala. Kështu është realiteti i njerëzve, të nderuar vëllezër. Në vend se me qenë falenderuës dhe mirënjohës për të mirat që Allahu na i jep, ata tregojnë mosbesim dhe argumenteve të Allahut subhanahu wa taala dhe e besojnë atë që është e kotë, atë që është gënjeshtër, atë që është e pavërtetë. Kjo është realiteti i njerëzve, të nderuar vëllezër. Prandaj ne si musliman, si besimtar, që e kemi dëshmuar njësinë Allahut subhanahu wa taala, duhet të jemi njohës për dhuntit dhe mirësit e Allahut subhanahu wa ta'ala. Këto mirësi janë vetëm për Allahut. Dhe mirësia ma e madhe është që në ka bë pjestar të umetit të Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam. Në ka bër i thar të Kur'anit, thadhimu shan, ndjekim mësimet e Kur'anit dhe mësimet e pejgamberit aleyhi salatu wasallam. Dhe kjo mirësi është aqe madhe sa që na i garanton lumturinë në këtë botë dhe lumturinë e përhershme në ahiret. Prej mirësive të Allahu që ne i posedojmë, është që Allahu na e ka mundësu shumë ne të mësojmë këshillat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Muhamedi alaihi salatu wasallam nuk është larguar nga kjo dunja pa u treguar njerëzve atë që është e dobishme për ta, dhe pa i paralajmëruar gjërat që janë dëmshme për ta. Dhe kjo është misioni pejgamberit alaihi salatu wasallam, i cili bellega risale, e ka kumtuar mesajin me të cilin Allahu e ka dërguar. Wa edda l'emane, e ka qunë vend amanetin. Wa nasahal umme, dhe e ka këshiluar umetin. Dhe fekeshef Allahu bihil gummete, dhe me këta, me këto gjira e largoj Allahu subhanahu wa ta'ala ersiren,
mjegullin që ekzistonte në mesin e njerëzimit para se marrë Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam. Një prej hadithave që flasin për vlerën e vërtet të gjërave që i posedojmë, na e përkujton neve të ndëror vëllezër, se këto mirësi që i kemi, janë prej Allahut, dhe nëse dëshirojmë që t'i garantojmë, t'i sigurojmë këto mirësi, duhet t'a falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala. Thot Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam, men asbaha aminan fi sirbatihi au fi sirbihi, kush nga ju zgjohet në mëngjes edhe është i sigurt në shtëpinë e vet, pranë familjes së vet, pranë farefisit të tij, pranë kuishive të tij. Kjo është një çështje që shumë njerëz sot nuk e kanë. Ndërsa ne relativisht jetojmë në një siguri e cila na e mundëson neve që t'i kryem obligime që i kemi ndër Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo siguri, pse destabilizohet, pse largohet për njerëzve? Ne e kemi përgjigjen po ashtu në Kur'anin famëlar. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kesebet ejdin nas. Gjdo që regullim, gjdo fatkeqësi, çdo gjë që ndodh në botë, që është dalje nga binaret e asaj që është e mirë dhe e drejtë, shkaku janë mëkatet e njerëzve. Prandaj, nëse fillojmë me analizuar çështjet, pse ndodhin këto gjëra, t'ia kthejmë shikimin drejt vetes tonë. Ta shikojmë se si e kemi raportin tonë me Allahun subhanehu ve teala. Si e kemi raportin tonë me fenë e Allahut, e cila është, siç tham, adresa dhe rruga e skicuar e cila na çon drejt lumturisë në këtë botë dhe në botën tjetër. Prandaj siguria është një çështje shumë e rëndësishme. E njerëzit shpesh herë humbin këtë siguri për shkak të mëkateve që i bëjnë, për shkak të çrregullimeve që i bëjnë në tokë, dhe këto janë shkak që të prishen ekuilibrat dhe baraspeshat në këtë botë të shfaqet fesadi, prishja, rëmuja në çdo vend në tokë dhe në det. Pastaj thot Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam, lehu kutu jaumihi. Ky person, përveç se është zgjuar në mëngjes i sigurt, nuk ka frikë për asgjëje. E ka edhe ushqimin e ditës. E ka edhe atë furnizim që Allahu ja ka caktuar. Edhe atë furnizim të nderuar vëllezër, ne sot e kemi shumë më tepër, edhe shumë më tepër lloje se sa populli jon që ka jetuar më herët. Dhe ne nuk kemi aq falendërues sa kanë qenë ata, po ashtu nuk kemi aq të kujdesshëm. Si e fitojmë atë pasuri? Si e fitojmë atë rizk që me të cilin ti ushqejmë fëmin tënde? Nëse ai rizk nuk është i pastër, nëse ai rizk nuk është halal, dhe nëse nuk e falenderon, është shumë afër koha kur Allahu ka me largu, ka me ta marrë atë që e posedon. Prandaj ky bollëk, kjo lloj-lloj shmërie, furnizimi që e kemi, duhet me qenë zitje që të mundohemi që ta fitojmë me halal, po ashtu në të njëjtën kohë të jemi falenderues dhe minjohës dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj thot, muafan fi jesedihi. Ky person është gjuar, e ka furnizimin, është i sigurt edhe është i shëndetshëm. Ka shëndet në trupin e tij. Shumë njerëz sot nuk e din vlerën e shëndetit. Dhe këtë na e ka vërtetuar edhe pejgamberi jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili thot: "Ni ametani magbunun fihi ma kathiru minan nas, as-sihhatu wal faragh." Për di begati, njerëzit janë të pakujdesshëm. I harojnë ato dy begati që Allahu a ka dhënë. E para është shëndeti. Kanë thonë arapët se shëndeti është tagji. Kurora, mbi kokën e njerëzve të shëndosh, të cilin e shohin vetëm ata që janë të sëmur. Se cilin nga ne ka përjetuar ndoshta një periudhë në jetën e tij kur ka qenë i sëmur, edhe në ato momente e ka kuptuar se sa i vlefshëm është shëndeti. Sa i vlefshëm është kur ne jemi të shëndosh dhe nuk kemi asnjë sprov sa i përket shëndetit. Çështja e dytë, të cilin njerëzit tani shkalojnë, është koha e lirë. Koha e lirë. Sot fatkeqësisht kemi njerëz që lavdrohen, kam kohë sa të duash. Dësa atë kohë nuk e mbush me gjëra që i do Allahu subhanahu wa taala. Nuk e mbush me gjëra që janë esenca e shpëtimit në këtë botë dhe në botën tjetër. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në vazhdim të hadithit, kush i ka këto tre gjëra, është zgjuar në mëngjes,
i sigurt në familjen e tij. E ka furnizimin e ditës. Po ashtu edhe është i shëndosh në trupin e tij, fa ka anma huyizat lahu ad-dunya bihadafiriha. Ky person i ngjan atij të cilit Allahu ja ka dhënë këtë dunjan. Edhe nëse njeriu ndalet edhe me zgjuarsi, me logjikën e tij, e vlerëson të tashë se me të vërtetë është ashtu. Nëse je i sigurt, e ki furnizimin halal, edhe je i shëndosh, neve realisht nuk na duhet më tepër. Ne ndoshta ndëgjojmë për njerëz që janë të pasur, që jetojnë në kushte shumë më të mira se sa ne, por vetëm ata i din problemet e tyre. Se sa ndjen pasiguri, sa kanë frikë se ndoshta dikush do t'ju mashtron, do t'ja vjedh pasurinë, sa kanë smundje për të cilat ne nuk dimë. Kretë janë këto çështje që duhet me na nxit neve që të jemi mirënjohës dhe falënderues dhe Allahu subhanahu wa taala. E në Islam, mirënjohja dhe falënderimi shprehen me ato kushtet e Islamit që Allahu na i ka bërë obligim. Me namazin, me zekatin, me agjerimin, me haxhin, me ibadetet e lloj-llojshme, me të cilat ne e shprehim falënderimin tonë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Prej porosive të pejgamberit që sot i kemi lehtë, për para kanë uthuar me muaj dhe me vite për me mësu një hadith të pejgamberit a.s. Në librat e hadithit transmetohet rasti kur një prej ashabëve ka ardhur para shtëpisë Ibni Abbasit radiallahu anhu, edhe ka qëndruar prej drekës deri në ikindi, në nxehtin më të madh, nuk e ka trokit derën se e ka prit të del në xhami për namazin e ikindis, vetëm për ta pyetur për një hadith. Vetëm për t'ja parashtru një pyetje. Mos flasim për raste kur kanë uthuar në shumë vende. Ka shku prej Hijazit në Irak, prej Irakit ka shku në Iran, prej Iranit të shkri prast në Hijaz, në Egjipt. Vetëm për t'a gjurmuar një hadith. A është i vërtet, apo nuk është i vërtet. Një prej haditheve që sot i kemi let, i kemi afer, është hadithi e Ebu Hurejrës radiallahu anhu, i cili thot, e usani khalili bi thelathin. Më ka porositur miku im, dosti im, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me tre gjëra. Nuk i lë këto tre gjëra derisa të më vjen dhekja. Cilat janë ato tre gjëra? Sawmu thalathati ayamin min kulli shahr. Të që t'i agjëroj tre ditë nga çdo muaj. Cilat janë këto ditë? Janë ditët e bardha. Dita e 13, 14 dhe 15 të muajit hënor, që janë ditët e bardha, kur hëna është e plot, dhe këto ditë ka qenë sunet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të agjerohen. Po ashtu, prej gjërave që i ka marrë si këshill prej pejgamberit alaihi wasallam, ka qenë edhe falja e namazit të duhas. Ne, të jemi të real dhe të sinqert me vetën tonë, nuk i kemi punët mirë me farzët. Luma i cili i ka punë mirë me farzët, sa që i ka mbetë kohë që me falë dhe na file, sunetet dhe namazet, vundetare që i ka falë pejgamberi a.s. Pse i ka falë pejgamberi sa më këto namazet? Për me namësu neve se nëse kemi bëndo një mangësi në namazin farz, ka mundësi që ta plotësosh, që ta largosh atë mangësi nga namazin jotë farz që e ke bërë. Një për e këtyre namazëve është dhe namazin duhas, që e ka falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasi që të linë djeli dhe të ngritën bi horizont deri pak para drekës. E ka falë namazin e duhas. Edhe ka thonë se këj namaz, dyre që atë të këti namazit, mjaftojnë si sadaka për çdo njëje që e kemi në trup. Do më thonë e kompenzon sadakan që ti e je për çdo njëje që e kemi në trupin tënë. Ne në trupin tënë kemi shumë njëje. Për çdo njëje, jep sadaka edhe jo sadaka kompenzohet me dyre që atë të namazit duha. Po ashtu, prej këshillave të pejgamberit sa sam që e ka marrë Ebu Hurejra radiallahu anhu, ka qenë vë en enama ala witr, që të bini me fletë gjumë pasi që të fali namazin e vitrit. Namazi fundit që duhet me falë besimtari brenda ditës është namazi i vitrit. Pas vitrit është mi që të flenë njeriu dhe të pushonë. Ky vitr është namazi i njerëzve që Allahu i ka dalluar, dhe është namazi i cili e dëshmon besimin tonë se ne nuk kemi besimtar vetëm në xhami, por edhe kur të kthehemi në shtëpitë tonë. Edhe një hadith do t'ua tregoj prej hadithe të pejgamberit alajhissalam që flasin për begatitë e Allahut subhanahu wa taala. Ktu Muhamedi alajhissalam na tregon se ku është shpëtimi. Thalathun munjiyat al-'adlu fil ghadabi war-ridha
والقصد في الفقر والغنى وخشية الله تعالى في السر والعلانية. Tre gjëra janë shpëtim për besimtarin. E para është cila? Drejtësia, edhe kur jemi të në hidhruar, edhe kur jemi të qetë. Edhe kur jemi me qefin më të madh të disponuar, edhe kur jemi të hidhruar, duhet me qenë të drejtë, mos me të i kalu kufin e padrejtësisë. Po ashtu ka thonë, wal iktisadu fil faqri wal ghina. Me qenë mesatar, edhe kur je i pasur, edhe kur je i varfër. Mos me të i kalu kufin e asaj që e bën njeriu që të jetë prej atyre që Allahu i ka quajtur ikhwanu shejatin, vëllezërit e shejtanëve. Kush janë ata? Ata që shpenzojnë pa mas. Prandaj besimtari është i matur dhe e mban rrugën e mesatarisë edhe kur është i pasur, edhe kur është i varfur. Edhe treta ka thonë khashyetullah, friga prej Allahu xhelashanuhu. Friga e cila është mbushur me madhrim dhe dashurinë ndaj Allahu xhelashanuhu. Fi sirri wal alania, edhe kur është vet, edhe kur është para njerëzve tjerë. Jo rastisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se një prej 7 njerëzve apo 7 kategorive të njerëzve që do të janë nën hijen e arshit të Allahut, në atë ditë kur s'ka hije tjetër, përveç hijes së arshit, është personi i cili e ka përmend Allahun në vetmi dhe ka filluar të qajë. Edhe pejgamberi sa pashtu ka thonë, nuk ka me djeg zjarri i xhehenemit atë sy që ka qajt nga friga për Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu jalla shanuhu wa jalla jalaluhu wa lus, që të na bën falënderues për të mira që i kemi. Që të na bën ata që përpiqen që ta arrijnë knasin Allahu subhanahu wa ta'ala, duke i kryer obligimet që Allahu ka dhënë dhe duke u larguar prej gjëra që Allahu i ka ndaluar. Allahu na lutë që të na i falë gabimet që i dim dhe ato gabimet që nuk i dim, që të na bën për atyre të cilët do t'i kaplon mëshira e Allahut në ditën e gjykimit. Allahu na lutë që për neve të ndërmjetëson pejgamberi jon Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në atë ditë ku nuk ka ndërmjetësues tjetër përveç Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Allahu na lutë që të na mundson të arrijm muajin e bekuar të Ramazanit, të agjerojmë dhe të dalim prej muajit të Ramazanit me mëkatet të falura dhe veprat të pranuara. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.